Të përshëndes shumë. Faleminderit për ftesën, jam shumë gëzuar që jam në pjesë e emisionit mëngjesit Krak Kosova. Ne jemi shumë të gëzuar se ti që të kemi këtu për gjithë publikun ton. Faleminderit për gatishmërinë tënde. E di që kemi pas kohë që të kemi ftuar dhe është momenti i duhur që t'rregojmë më shumë për veprat, sidomos veprat e fundit që ke sjell. Janë vepra që kanë qenë ndoshta shumë pluhun, po e them kështu sepse të vizatosh ose të krijosh art me një vi është goxha e vështirë. Është një punë jo e lehtë, mirë po unë kam deshtë ka orë si ide që me bo diçka me portretet kombëtare, diçka tre, jo që shë jemi mësu me i po pikturat tonë, apo edhe skulptura që ofshin ato shumë gartume me gjona ndryshme. Unë kam deshtë me gjeshtë zua të shumë edhe që tjetë sama artit bashkohorë. Më trego pak këto figura kombëtare që i ke sjell, kanë qenë figura të cilat kanë ardhë për shkak të pavarësisë të Kosovës, ndoshta kanë ardhë në një periudhë e cila ka përku edhe është përshtohet me një anë tjetrën? Ose ka kohë se e dim që ka kohë që ke fillu që të vizatosh edhe të jesh një artist me vetëm një vi? Po, one kun fillu këto dikun ka mujë dhjetorë ndokët, edhe këtë ka fillu kjo shkaku i dëshirës teme që ishke me ndryshu di shkanë banesën te. Më mërzitën këto fotografi që i kisha të mija të po edhe dikuj tjetër, edhe deshta me ndryshu komplet në brenda ku banoj, edhe deshta me pos di shka vizatime. Këshyra kështu di shka online për me ble në i piktur të mira, po një di shka pak ma bashkohore mirë, po nuk po përshtat ke ashtu që shkisha qefone, edhe vendosa dhe boj di shka vetë. Edhe pse nuk e kom praktiku ku me ditë so shpesh vizatimin, edhe pse jam i ati drejtimit e kom studiu fakultetin e arteve në Prishtin, mirë po ma shumë i marë këtu me fotografi. Tjelova me vizatu edhe thash të bëjt diçka vetëm një vit, diçka kryoj, diçka pak ma ndryshe, mos të komplikoj shumë punime. Edhe kështu diçka dullë shumë e mirë, punimi e parë ka qenë Skënderbeu, edhe thash hajt të publikoj edhe në fejnë rritet sociare, edhe e kanë pritë shumë mirë edhe të një vazhdova dhe me punime tjera. Visar, të lutëm të rego pak edhe për pjesën tjetër. Ti ke qenë fotograf, vazhdojnë t'jesh ende fotograf, mirë po që pasionu jëtë për artin i ka t'i kalun, dështë apo them kështu përshprejem edhe kufit, sepse edhe njerë po e citoj që të realizosh art me vetëm një vi, është me dëvërtet është shumë befasuse edhe është për të shmuar shumë, sidomos nga ana i unë që t'kemi këto edhe po besoj edhe nga një publik i gjerë që sot është me ty edhe po t'she. Por, afer artit figurativ t'i ke qenë edhe më herët, në trego pak fëmirin tënde si ka lindë kjo pjesë artistike e jotja, kur e ke kuptu ndoshta që ti do t'jesh një person që i kushtohesh fotografisë, në anën tjetër i kushtohesh edhe pikturës? One si fëmi gjithmonë më ka shku dorë ashtu për më vizatu mirë, edhe baba jam gjithmonë ka deshtu në me shku diçka për artë, se dhaj ka qenë pak, ja ka dosht me vizatu shumë mirë. Mirë po, nëna jam gjithmonë ka deshtu më konë në tarë në dikur anë i mjekë në shtaj mirë, apo diçka, po one a i drejtimi për muaj nuk ka qenë. E kështu që kam vendos me umar me artë, edhe një pik në shta e mpështetjes tjetër është se e majnë men kërë më konë në shkollë fillore, në klasë mësusja vizatimit kërë më ka përkroshëm, edhe ajo ka qenë një kujdestari një klasës tjetër, edhe kërë në formë shakojë dhe ke pi amaru në visarin, se ke po vizatëm shumë mire, pi e për një zanës juve tjetër. E kështu e kum po, dhe më dhe nuk konë shtytje shtesa ja për mu. Edhe kum fillu dhe më dhe me umarë ma shumë e artë, edhe në studime, edhe kështu që dërisë të përëm. Ti komentojmë pak edhe figurat e tua që i ke realizu kove të fundit, është figura e qëmuare Skënderbeut, pastaj Ibrahim Rugovës, e Nënës Terez, edhe shumë figurave të tjera. Ti komentojmë pak to, cilat kanë qenë reagimet e personave që ke afer, miqve, familjarve? Interesant ka qenë se kanë pritë shumë mirë, sa oni nuk e kom pritë që ashtu dhe pritët. Kom komendu që kom o kom një vizatim interesant me një vi, po jo aqë. Ka pas reagime shumë të mira, sa më shkrujnë vazhdimisht edhe sot, gjdo ditë njerëz tri, miq tri në rrjetet sociale, më shkrujnë edhe kërkojnë që me vazhdimisht me kësi vizatime. Kam pas kërkesa edhe që ti bëjë edhe familjarët e tyre vizatime, mirë po unë kam vendosë që këto vizatime tje kja kushtoj vetëm
herojve apo figurave më të ndryshme kombëtare, edhe derisa përfundojnë ky cikël, nuk e kam ndërmend një herë me bëu diçka vizatime private për dikën, edhe kështu që se du me pas një cikël me vizatime si trilindjes kombëtare apo të herojve që janë më të veçantë që i kemi. Sa deri më tani ke realizu dhe cilat janë ato se nuk i përmendat gjithon? Po, i kom realizu, nuk pe di, i kom edhe dy pa publiku që i kom realizu dje, mirë po one nuk jam një që e përfëndoj sot edhe thamu kry këto nuk e këshyri. Po shemëll, shona gjithdo dit edhe shoh vizatimin edhe kom qak me ndryshu dishka, po me përmirsu dishka. Dheri tash i kom bo figura e parka qenë Skënderbeu, tana me sajdi Ibrahim Rugova, shkoku i përvjetorit tina, edhe ka fillu tana me Gjergj Fishtën, me Nënën Terez, me tjetër nuk pun kujtohet, po i kom Anton Qetën. Mirë po, jo se cila vizatim është e lehtë për me vizatu. Për shembull te Anton Qeta e kom pas pak më vështirë me vizatu, shkaku ndoshta i ai njihet më shumë prej, domethënë, portretit kështu ballor, jo prej profilit. Ndërsa ato portrete, figurat që njën prej profilit, ato janë shumë alet për me vizatu. Si për shembull Skënderbeu, apo që e ka një karakteristikë të shkat veçant, si për krenarja Skënderbeu, apo shalli Ibrahim Rugovës, apo ajo shamia e nënës Terez me të kartër të në këto, edhe ato e bojnë ma të veçant që mjafton vetëm një vijë lakume që me marë karakterin e figurës. Visar, është vetëm një herë nga ty të vizatosh një vijë edhe t'ja qëllosh edhe t'jesh i sakt në ato që jetë duke realizu. Prishët ndo një herë ajo që e bënë ose se është normale? Kjo mos të harrojmë se jënë punime digitale, nuk jënë punime letër me laps, jënë me punime me laps digital, që realizonë, dhe më thonë, njërë këtë digitale. E kjo është pak ma e letë, shko ku se ti mundësh me... Tjep mundësi ma shumë, po. Po, mundësh me përmjësu, me fshi ma ndryshe. Ajo është dalimin. Po, Visar, të lasim pak tash për pjesën tjetër, se du të anëzirë pak edhe këtë pjesën emocionale të ndën. Ti je nga ta persona që nuk fletë shumë bazë asaj që kemi ledzu edhe kemi kuptu rrët jetës të anë, por që gjitha ato që i shpre, e vështirë ka qenë edhe tjesh këtu në intervjistën tonë, jo ndoshta pse mos me tregu punën të anë, po preferon që të qëndrosh të ka ta persona që shpre përmes vizatimeve tua, përmes artit, por jo dhe të flasës shumë. Është e vërtet kjo? Është e vërtet, për ne nuk jam shumë fjallorin e gjerë, nuk e kam edhe nuk jam shumë që e mbaj fjallime shumë gjatë, në kam qërë dishka sa ma shkurt edhe një mesaj. Nështë edhe kjo vija, me vetëm një vina, nështë është bashkë ajo që më ka përfasëson mua edhe një jetën reale. Mirë po, në klanë Kosova, kur më ka kontaktu edhe Miloti, i kom thonë se e pranaj me knarësi, pranimin edhe... se e kryoni ju vetë një atmosferë shtëpijak i familjare, shumë të mirë, sa me nova njëherë thash, sa mirë me paspasë edhe një shpit vogër, dikon aty në studio me një qoshe, dikon, vesh mi u pa njëherë për qefi, se qëfar atmosferit mirë të kryoni, si familja. E kështë këmë pranu me knatësi me formin. O Visar, hajde kërdush këtu në Kosovë, hajde me na vizitu. Veç malë shoni në Iran që aty njafton një qoshë aty dikur. Visar, jo një qoshë, po ta shojmë qendrën e studios, veç hajde ti këtu në Prishtinë, edhe fillo këtu, po ti bojmë gjitha kushtet për me qenë, ndoshta edhe në punë, që mos me të humë ko shumë. Deshta vetë me shprej ato se sa mire kryoni ato. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Visar. I vlerësoj shumë fjallë cilat po i thu. Pse me vi, Visar? Pse me vi? E tha ma herët që kom dosh me zgjedh një formë që ndoshta sështë praktiku edhe mbën me undi mirë edhe mbën me shprej ato që unë e mendoj. Po me vi se shkoku është ma e thjeshtë, edhe na i ngarkojna për shemëll këtu punime këtu, na shkojnë për shemëll të skulpturat që janë kriju në Kosovë që janë shumëta, që mendimi janë personal është të ndoshtë edhe nuk kina nevojë edhe për atë shumë, i kryojnë me shumë ngarkesa, me shumë edhe skulpturat kryojnë edhe me ngjyra përveç se formës që e rapin. Ajo është, për mendimin tem është e tepër, ne do të me kryu dishka që i pështatët kohës, e natë është kjo vizatimi me një vijë është edhe si loj proteste, nëse mund të me thonë është, është loj proteste që vizatimi i mirë, apo punimi i mirë nuk duhet me qenë pa tjetër
edhe nga kume që me i pëlqy masës. Mjafton vetëm një vit për më duk shumë thjesht edhe e mirë. Visar, është më e vështirë që të realizosh këtë art minimalist përmes anës digjitale, apo do të ishte ndoshta edhe pjesa tjetër që tjetë edhe natyrale, të vizatoj edhe në letër? Cila është më e bukra e kësaj? Po, kjo me në gjatë studimeve në fakultetin e arteve në kina bua, dhe më thonë, gjithë mund kam përqyë nështë ma shumë ato në që kina pregatit para se me realizu një punim përfëndimtar, a i fillimi i portrete, për shemblë, kur i ke bua ato vijat e para për me përkufizu portrete. A jëmë ka përqyë mund ma shumë se sa përfëndimi i saj. Dhe më thonë, a i përkufizimi i portretet më ka bërë ma emocional se sa përfëndimi i saj që u mbëllu me gjyra, po me shumë vijat tjera. E për që ato nështë edhe këmë vazhdu me këto. Punime digitale, sigurisht janë shumë atë leta, se letër vynë të material shumë a shumë, prova shumë a shumë, dhe kuriti kushtet, po mendaj kështu në këtë kohën e tash digitalizimit, pse mësë mi bu me to. Plëtsisht e vërtet. Ka pas persona që janë inspiru nga veprat e tua, Visar? Ka pas, po ka pas persona shumë, edhe vazhdimisht kam shprej komplimente jo vetëm nga Kosova, po nga Macedonia, Shqipëria, gjithka, edhe kanë botë kërkesa, kanë ble punime, unë nështë e kom botë mundshme që me mujtë me i ble edhe punimet, njërë, jo për me përfitu materialisht shumë, po kam të ishtë ma shumë për me i dhonë vlerë punimeve. Vlerë artit, jo të jepit shansë nëse i kësha bone, ashtu dhe të me marë kush donë punimet, sigur që sa të ishtë mush tregu përshama me këto punime, dhe artit i kësha bone i donë se nuk vlerësot në autori i vizatimit. Je kontaktuar nga artist shumë të cilët janë eminent, i njohë me dim cilët janë, je kontaktuar edhe nga personat të tjerë që ndoshta edhe pësës janë artist, e kuptojnë o artin, e din që është e bukura? Po, nëse mundë me përmen, në shtapim janë pak marketing, Mirizi Zanov, për shemëll, mi ka kërku këto punimet, ka për shemëll edhe firma tjera që më kanë kërku me i bo vizatime për to, edhe që marrin vesh në artë, dhe më thonë, jo vetëm shkelishko, ka pas dhe më thonë kërkesa shumë edhe pritë shumë mirë, që jëmë veti befasumë. Okej, po e themi edhe po e tregojmë do shta krejt procesin qysh ka njësë fotograf ende vazhdojnë tjesh, je fotografi pavarur në Zvicër, ekipa sion këtë pjesën tjetër të artit minimalist duke siel figurat shquara të kombit me oantë një vije, e cilja ndo shta në dëgjim duke të absurde, po kureshet përfunduar, atër bindësh që mund kriot një artë fantastike dhe me oantë kësoj. Është një proces i gjatë, është ko të konsumon kjo proces, Visar? është konsumim, po flasë konsumim i mirë në anën tjetër? Është, nuk është heq i letë, edhe pse duket vetëm një vijë, edhe dikush të të përnë, një vetëm një vijë ke bua aty, edhe kjo, si të lejë po një vijë. Mirë po, vijë ka, që më dhëmë, ka pak filozofia aty, se nuk është një... Kërkon mundi, për shemblë, ka punime që më kanë vytë kohë shumë, sa që u këndesht me u do prej punimit një pauzë dhe të nesër të apet me pa punimin dhe me i pa defektit se ku janë. E kështu që një ka njëherë kër i sho, për shemblë, kër të punoj shumë, e kër do në prej saj, edhe pse foli me tjerë persona, më duke në halok kisha mujt me bu qitë person me qitë vi, ka i kisha mujt me rogë për me mujt me përkëvizu qatë personi që jë më bojnë së të vija, nëse mune me famështë, edhe pasi për të ndër kunimin, se është nga kithë. Po në ashe këtu njëve, po në ashe për mes... Krejt vija. Krejt vija, këtu deshat lidhë. Po më shë vija mu, sa vija për dalin të ndë e di?
Falëndeshëm, nuk jam ty, po, jo. Ajo, okej, ma mirë. Ma mirë, se isha dalën e dy vijë, ajo një vijë. Visar, kështu, të flasim pak edhe për pjesën tjetër. Jem plan të realizosh figurat e tjera, se s'do t'jem vetëm figurat të shquara, ti do të realizosh sigurisht edhe gjëra tjera. Po e shojmë flamurin e Kosovës, që e ke bu, ka qenë e fështirë me bu flamurin e Kosovës, e ke dalë pak pi konturave, ndoshta të figurave. Po, kjo ka qenë, ju më konë të e bo një portret tjetër, që ka më publiku masanej, mas një java po dy, edhe tu desht me shku në fitness, më ranë me në ideja, thash, sa dështë 7 me shku, edhe thash, pse mësë me bo flamurin e Kosovës. Edhe tu dosh me doli, jo, ashta u ktheva më brapa apet, edhe janisa me punu flamurin e Kosovës, e cila ka përfundu për 10 minuta nështë, shumë shpejt edhe në kapëllqymet parën, edhe thash këtu mjafton edhe për ju. Do thotë, për mbrana 10 minutave, ti ke sjellë flamurin e Kosovës në versionin e artit tënd. Visar, të falenderoj shumë, e di që kënaqësi shumë e madhe ka qenë sot për mu, edhe po besoj që janë kënaqë të publiku, me krejtëso që i kanë dëgju prej teje. Unë ty të pras herën tjetër në studio, jo të jemi kështu në lidhje direkte, kushtet e kanë mundësu momentalisht që të jemi në situatë të tjilë, mirë po që herën tjetër, këtu në studio mena vizatu live në emision. Faleminderit shumë, me gjithë kënaqësi unë e vi atje dhe nështë e i filloj edhe të milin e shpis aty në studion shorë të kom, dhe vizatoj. I mirë se ardhur, Visar, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Pas një ditë bukur edhe shumë të këndshme, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit, Visar.